Mirëmbrëma të gjithëve, jemi përsëri së bashku në minutat e emisionit sportiv këtu në Adrianet. 5 ditë ka filluar kampionati botëror Brazil 2014 dhe nuk kanë munguar surprizat, të papriturat dhe polemikat. Për të diskutuar rreth asaj, se çfarë ka ndodhur në këto ndeshje të luajtura dhe atë që pritet të ndodhë në ndeshjet e ardhshme të këtij botërori, do diskutojmë me të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Pa humbur kohë, prezantoj ata duke filluar nga ishtra njëri të Utës, Ilir Biturku. Mirëmbrëma Ilir, dhe faleminderit që pranuat ftesën. Për të vazhduar me ish futbollistin e të Utës dhe aktualisht gjyqtar i Kolegjumit të Durrësit, Xhenald Rada. Mirëmbrëma Rada, dhe ju falenderoj që pranuat ftesën. Dhe gazetari Jeton Rezhmati. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Atëherë Jeton, si ka nisur ky botëror dhe ai ka përmbushur pritshmëritë e tij? Atëherë ky botërori që ka nisur deri diku themi i ka të kaluar pritshmëritë. Për disa gjëra. Një nga rezultatet që detani kanë dalë. Themi të marrim shembull rezultatin 1-5 të Hollandës që ndoshta fitonin e kishin pritur, por jo me këtë rezultat. Mund të themi edhe gabimet e arbitrave në dy ndeshje si me Meksikën ashtu dhe në Brazilin, apo qoftë në humbje e Uruguayt me Costa Rican, themi janë disa surpriza dhe këta e bënë edhe më të bukur kompeticionin dhe edhe gabimet hyn te pritshmëritë. Këta gabime ndoshta ky është tekalim, sepse në gabimet nuk është se kemi pritur këto gabime, po këta kanë tekaluar dhe veten me këta gafa që kanë bërë. Unë për mendimin tim, qoftë ndeshjen me Brazilin apo dhe anullimin e tre goleve në ndeshjen me Meksikë-Kamerun, nuk është se ka qenë ndonjë themi gjykim që duash për një botror apo arbitër që mund të ishte para të ndeshje. Ilir, për ju si ka nisur ky botror nga pikpamja teknike më tepër e skuadrave? Mendimi im personal është që ka një nisje mbi mesatarën për sa i përket nivelit të lojës. Mendoj dhe pretendoj që me vazhdimsinë e ndeshjeve sigurisht që skuadrat do të shprehen akoma edhe më mirë në aspektin tekniko-taktik. Ndërsa për sa i përket gjërave të përgjithshme, bashkohem me mendimin e Jetonit, ku sigurisht me disa gabime që unë mendoj unë që janë gabime umane, sepse në fund fundit ne i shikojmë gjërat nga televizionit, të cilat përsëriten dhe ripërsëriten disa herë dhe mund gjykojmë një arbitër, mendoj që janë gabime umane, por sigurisht që duhet jemi koshent që skuadra si Brazili nuk kanë nevojë për ndihmën e arbitrave, sepse janë skuadra të cilat kanë një peshë, kanë një fanel, kanë një traditë, kanë një lojë të cilën ato e kanë në ADN-n e tyre. Ka nisur me këmbën e duhur ky kampionat për skuadrat e ashtu quajtura të mëdha? Unë përmenda më parë Brazilin, sigurisht të fillojmë tek grupi i parë. Përsa i përket ndeshjes së parë, gjykimi im për këtë ndeshje është që kemi parë një ndeshje të bukur deri diku, por nuk kemi parë një Brazil i cili ka dalur në lojën e tij. Them kështu sepse një Brazil i cili gjithë forcën e tij e mbështet vetëm tek një apo dy lojtarë, të cilët janë Neymar apo pritej Hulk apo dikush tjetër, është ja thjeshtëson punën në skuadrës kundërshtare. Mendoj që në tërsi Brazili shfaqi problematikën e tij në ndeshjen e parë pa hequr asnjë pikë, asnjë presje asaj që Kroacia bëri gjatë kësaj gare. Mendoj që merite Kroacisë që pati një ritëm, pati një vazhdimësi, një lojë të bukur. Në gjykimin tim, ajo ndeshje mund të përfundonte në barazim në qoftë se arbitri japonez nuk duhet të akordonte atë penalti që është ndryshoi dhe rrjedhën e lojës ndoshta në këtë kuptim. Absolutisht është absurde sepse nuk kishte as faull, nuk kishte arsye ta jepte dhe megjithatë ndryshohen. Janë episodet ato që ndryshojnë rrjedhën e lojës. Megjithatë, mas pësimit golit, përsëri ka qenë Kroacia ajo që ka dominuar garën, Biles ka shënuar edhe një gol, i cili, për mendimin tim dhe në gjykimin tim, ishte gol i rregullt, sepse në të njëjtat situata, kemi parë një gol të Hollandës, ku Van Persie kërcen me kokë, topi ullet për Robben, është e njëjta situatë, Biles më keq goli që shënoi Hollandës, sepse lojtari i Hollandës vendosë dhe dorën tek portieri Casillas, Biles ajo ishte faull dhe kjo e Kroacisë nuk ishte faull. Pra, mendoj që Kroacia meritoi më shumë nga ndeshja. Ka pasur edhe një favorizim të hapur, doktor, nga
arbitri japonez Nishimura për Brazilin. Unë e thash, nuk jam këtu për të gjykuar. Unë gjykoj thjesht Brazilin. Nuk kanë nevojë skuadrat më si Brazili të kenë mbështetje të tilla sepse kanë potenciale të zbresin në fushë dhe ta fitojnë një garë qoftë me Kroacinë, edhe pse sot skuadrat janë të niveleve të larta. Pavarësisht se në letër Brazili duket më lart se Kroacia, por nivelet ishin aty dhe mendoj që Kroacia meritoi më shumë. Priti realisht një rezistente kroatëve, duke pasur parasysh dhe shkollën kroate të futbollit. Por ndodhen ato polemika përsa i tërkon gjykimit që ka bërë këtë ndeshje më të polemizuar, do të thoja, se dije që Kroacia do të i kundërvijë skuadrës braziliane, sidomos në ndeshjen e parë ku gjithmonë ka pasur edhe surpriza në ndeshjet hapëse të botërorëve dhe europianëve. Unë mendoj që ndeshjet e para gjithmonë janë ndeshje të cilat priten me emocione të larta sepse mbas një periudhe të gjatë ku skuadrat janë të grumbulluara, sigurisht që adrenalina akoma nuk është. Marrin dhe ngarkesë psikologjike. Ngarkesa psikologjike ishte. Për skuadrat që kjo është që pritet më shumë. Kjo është diçka që ishte si tek Brazili, por edhe tek Kroacia. Po sigurisht që presioni ishte tek Brazili. Për sa i përket anës tekniko-taktike, mendimi im personal është që Brazili nuk doli në lojën e saj. Brazili sigurisht zgjidhi në mënyrë individuale nëpërmjet Neymarit, i cili për mendimin tim u ndihmua edhe nga portieri i Kroacisë, që nuk ishte në lartësinë e duhur, nuk ishte në lartësinë e skuadrës që ai kishte. Dhe morën golin e parë, ndërsa i dyti e gjykuam, i treti erdhi si rrjedhoi e asaj që skuadra e Kroacisë ishte e tërë në sulm, e zbilançuar dhe në fazën e asaj që ne quajmë tranzicion negativ, mori atë kundërsulm. Pësoj atë gol dhe përse i mendoj që portieri i Kroacisë nuk ishte në nuk ishte në jënë duhet bëndë të diçka më tepër për të shpëtuar golin e tretë. Si skuadrë mendoj që skuadra e Kroacisë ishte një skuadrë e mirë vendosur në fushë nga Kovac, një skuadrë e shkurtur, një skuadrë e ngjeshur, një skuadrë e cila diti të shfrytëzoi hapësirat që lente Brazili, pavarësisht se nuk arriti të realizoi gol. Një skuadër me koncept që në grupin e parë mendoj që do të jetë ndër skuadrat bashkë me Brazilin, nëse nuk do ndryshoj, domethënë mënyrën e lojës, do të kalojnë turin do të kalojnë në grup. Do të kalojnë grupin, po. Gjenald, pak ndeshje kanë kaluar, do thoya ndeshjet e para dhe polemikat sa i takon gjykimeve kanë qenë të shumta. Sidomos kuptohet që vëmendja ka qenë më tepër tek ndeshja e parë Brazil-Kroaci, por nuk kanë munguar gabimet e gjyqtarëve edhe në ndeshjet e tjera. Ju jeni pjesë e kolegjumit të gjyqtarëve dhe ç'u mund ta thoni dhe si vlersoni këto gjykime? Ashtu sikurse ekipet kombëtare bën një fazë përditore përpara fillimit botërorit, ashtu dhe trupa e arbitrave përpara aktivitetit bën një fazë përditore me lektorët më të mirë të UEFA-s dhe FIFA-s. Si në përgatitem si fizike, ashtu dhe psikologjike. Ashtu, dhe më thënë, në këte botëror, mi felu hasën shumë gabime, dhe më thënë, dhe jetë ashtë të gjyqtarve, për vetë më nërësye, sepse diferencat mes ekipeve janë zvogluar së tepërmi, dhe si, në gjërët e vogle, sistemin e, dhe më thënë, janë bërë, dhe më thënë, ato gjërët e imta, gjyqtarët nuk i kam parë me atë e syrë, mi felë, konkret, mi felë. Përsa i përket ndeshjeve, duke filluar nga ndesha parë Brazilit, ky arbitër është ka qenë i kontestuar përpara takimit. Nga kush ka qenë i kontestuar? Ka qenë i kontestuar nga trajneri i Brazilit. I Brazilit sigurisht, sepse pikërisht ky arbitër përpara 4 viteve në botërorin e Afrikës, sipas pretendimeve të brazilianëve, i ka kushtuar eliminimin në ndeshjen kundra Holandës dhe mendoj se ky gjyqtar ka qenë në një person të madh psikologjik, ashtu se sikur se është ndesha e parë që emocionet janë të vetat, shtuar edhe kjo pjesë mediatike, besoj se gabimet kanë qenë si një trusni e madhe. Jo se ai nuk duke sikur ka kompensuar pak ai nga i gabimi duke parë nga eksperjenca personale. Arbitri nuk shkon me këtë mendim në ndeshje. Mundohet të jetë gjakftot dhe të shohë rast pas rasti nga afër aksionet duke gjykuar në bazë të rregullore. Nuk shkon arbitri me që gabova një rast përpara ne të kompensojmë rastin tjetër. Sepse sipas mendimit më të lartë,
është që ky quhet një gabim dyfisht. Pra një gjyqtar që kompenson një gabim që ka bërë përpara, ka gabuar dy herë themin. Pra duke parë këto mendoj që duke parë arbitra nga të gjithë kontinentet, aty kemi të bëjmë me arbitra me personalitete, karaktere dhe formime të ndryshme. Pra rregullore futbolli është vetëm një. Por interpretimi i saj është individual. Realisht është përkau Brazilit në atë ndeshje pa hyrë në Allsira. Kam parasysh 2-3 episode ku sigurisht episodi më tipik është momenti i 11 metrit të fituar nga Sulmuesi Fred. Ishte pikërisht ky episod që ktheu dhe rrjedhën e ndeshjes. Të paktën kështu janë shprehur pjesëtarët e stafit teknik të Kroacisë, duke filluar nga trajneri e deri te menaxherët e tjerë të kësaj kontare. Kam lexuar me vëmendje edhe deklaratat dhe pa shkas flasim se jemi të gjithë dakord në këtu në panel për një vendim jo korrekt arbitrit, por deklaratat e trajnerit kroat më duken pak të egzageruara, jo për faktin se ai nuk ishte drejt, por një deklaratë shokuese që ne na janë vjedhur dhe do të shkojmë në shtëpi përpara një kompeticioni kaq madhor, më duket pak të egzageruar një nxitim mund të themi gjaknxet si Ballkanas përpara këtij veprimi. Pra kishte një formë tjetër për të reaguar se sa na janë vjedhur. Po jeton. Po jo, pavarësisht gjithave themi u bën gabime dhe janë njerëzore, por ta mendojmë edhe anën tjetër të medaljes, sepse një trajner apo një ekip që humbet ndeshjen për një epizod, do thotë që është një rast, është një gol që humbet ndeshjen dhe normal që reagimi do jetë i ashpër. Kemi profesorin këtu. Ndoshta nuk duhet reagimi i tillë, por edhe ti ishte profesor i trajner një ekipi që i hash një gol, atëherë normal që do reagonte, do thoshe se shkose më vot diku apo më vot diçka. Dy epizode, nuk janë një. Epizodi i parë është penaltia, që me siguri nëse ai nuk e ka shikuar mirë, ka dhe ansorin i cili janë vetë lidhur, sot teknologjia lejon që edhe arbitri i katër nga jashtë, ka eksperiencë, mund të ndërhyjë. Por mendoj që, okay, në rastin e parë penaltia u shënua, por goli i Kroacisë mendoj unë që nuk kishte faul kundrejt portierit, ishte një kërcim me duar lart, por pa prekur portierin. Dhe ishte gol i rregull, sepse në të njëjtën situatë një ditë më pas, siç e thash, ne kemi parë golin e Hollandës dhe mund të themi që ishte faul, më faul goli i Hollandës, sepse Van Persie ka vënë dorën mbi Kazilës dhe nuk u dha faul. Pra, duhet të ketë një standard për gjitha ndeshjet, jo dy standarde. Në këtë drejtim unë mendoj dhe thash dhe fillimisht që nuk skuadrat e mëdha, pavarësisht se sot jetojmë në një botëror ku flasim realisht, bëhet fjalë për një eveniment të rëndësishëm ku Brazili është skuadër e cila do të shkojë deri në majat e kësaj, mendoj që mund të shkojë deri në finale, por jo me këtë mënyrë, me këtë formë. Nuk ka nevojë Brazili për këtë mbështetje. Jam mbështet profesorin, por sa e thash dhe më sipër, rregulloja e gjykimit është e tregon qartë kur janë fallat, por se një arbitër ndryshon një tjetër nëpërmjet interpretimit të një aksioni të veçantë. Pra, profesori kapi shumë bukur dy rastet. Biles, fall më i madh ishte në rastin e ndeshjes Spanjë-Holand, një fall flagrant, po themi, një vendosje para krahut ke portieri dhe një kërcim i pastër me kokë i Olić që dali në konkluzionin që dy arbitra nuk interpretojnë të njëjtën në situatë lojë. Vendosin dy standarde të ndryshme. Pra, vendosin dy standarde të ndryshme. Pa dashur të humbasim vlerat e Brazilit, të flasim për një skuadër e cila është ndërtuar për të fituar. Patjetër. Në Brazil nuk diskutohet kur bëhet një kompeticion jashtë Brazilit, Brazili është pretendente, jo kur bëhet brenda në Brazil. Mendoj që ka një skuadër, një ndërthurje të mirë të skuadrës, edhe pse unë fola pak për Kroacinë çfarë, edhe pse mendimi im në gjykimin tim Kroacia veproi më mirë taktikisht se sa Brazili në ndeshje. Ekipi i Brazilit, problemin tim, atë që unë shikoj tek Brazili është kur sulmon me shumë forca dhe harron që mbrapa, në prapa vi, lejon shumë hapësirë ekipit kundërshtar. Rast konkret është goli i parë, që ose e kemi parasysh golin e parë nga krahu i majtë i Oliçit, ku
nga gjysë e fushës krosson dhe ansori Krautmajt, i cili ishte Marcelo, nuk ishte i mirë pozicionuar edhe shënoi gol, sepse ishte i keq vendosur. Pra, të dy ansorët e Brazilit, si Marcelo nga Majta, ashtu edhe ky mbrojtës i Kraut djath që luan tek Barcelona, dalin shumë përpara dhe lejon hapësira ekipeve kundërshtare ku që gjithë sot i përgatisin ndeshjet me aksione të cilat juan aksione të parashikuara. Unë mendoj që në rastin e golit ka qenë aksioni i parashikuar, lejojnë të dalin në krah futbolistët, shikojnë ku janë hapësirat më të mëdha dhe aty godasin. Gjë të tillë ka bërë Kroacia, që e goditi dhe gjeti në befasi, po një gjë të tillë ka bërë në mënyrë më perfekte ka bërë Holanda në ndeshjen me Spanjën, ku lejoi të vijë në gjysmëfushën e saj ekipi i Spanjës me atë qarkullim që dihet dhe goditi me aksione të parashikuara, ku futbolistët e Hollandës gjendeshin vazhdimisht në kundërsulm një kundër një o me Piken ose me Sergio Ramos. Pra, në këtë drejtim, mendoj që t'i rikthehem përsëri Brazilit, mendoj që duhet të ketë më shumë kujdes, sepse nuk funksionon mirë mendimin tim të dy fashët, si krau i djathtë dhe krau i majtë, sigurisht që ato tentojnë dhe pretendojnë të sulmojnë, por si Oscar, ashtu edhe Hulk, janë pjesë e sulmit, cilët për mendimin tim nuk dhanë ato që duhet në ndeshjen e parë, sidomos Hulk, por edhe mbështetja e tercinove, e mbrojtësave të Kraut, i bën ato që të, në prapa vi të gjendën gjithmonë në vështirësi, në inferioritet numerik. Desha toja, sepse nisën pak me komën, po themi jo të mbarë për gjyqtarë dhe unë takon të imbrojtë. Ka pasur shumë polemika. Sigurisht, kur janë gabime do t'i themi. Do t'i themi gabimeve, por mos të arrojmë se janë rastet të shkëputura, po themi, sepse po vim në ndeshjet si që ishte Spanjë-Holland dhe Angli-Itali që ishin dy super sfidat që kanë kalu dhe tashin në mëtë bukat dhe gjyqtarët kanë qenë në një, po themi, një gjykim afër perfekcionit, po themi, dhe mendoj se do t'jenë dhe më mirë, sepse më përpara, si pas eksperiencës timi duke ndirë botërorët, ekipet kanë pasur shumë diferencë mirë atjetën, pra po themi një ekip cilëtor, kur luntemi një ekip të dorës dytë, po themi rezultati ishte i qartë, në letër ishte superior. Sot dhe mëre, disa rezultate që në kanë befasuar, një fitore e Kostarikës, pa kush mund të mendon dhe për parë takimit, po themi një nuk e di, dhe më thënë, një kolumbish përfyse, një fitore pasër, pra, duke ekipe, duke ngushtuar diferencën me njëri tjetrin, edhe gjykimi bëhet më i vështirë. Kur ka një ekip që kundërpërgjigjet ekipit tjetër. Pse jo më i bukur gjeneral? Shiko, ju gjyqtarë dhe jeni brenda kësaj psikologjie. Pse jo më i bukur? Unë kam nga eksperjenca se kam luajtur edhe futboll dhe ne rrim përpara ekranit të gjithë, shohim një epizod. E vrim disa herë dhe mbas disa herësh ne japim një mendim konkret dhe prap kemi një diversitet mendimesh dhe themi dikush thot ishte 11 metër, dikush thot stimulim, dikush pra ka diversitet mendimesh dhe kjo është gjë e bukur. Por se gjyqtari do të vendosi, po themi në të 100 sekonda mos në sekondin për një gjykim, le të themi që pra punë janë paguhen dhe mirë paguhen për atë gjë, por le të themi që edhe ato nuk e kanë kaq të lehtë me këtë futboll që është rritur dhe cilësisht dhe nga ana shpejtësisë. Është qartë, po rritja e numrit gjyqtarëve, pasi më fali lirë, me 5 gjyqtarë në ndeshje. Janë 4, nuk është si Champions League që vendosin dhe gjyqtarë më parë. Nuk ka në botror, mbrapa portës, nuk ka. Me gjithë të edhe teknologjia i ndimon, mendoj unë, sepse janë të lidhur mirë me njëri tjetrin. Por e përgjithshmja është pozitive, me parashtimin e ndeshjes Brazilit, ka epizode, është pjesë humane, njeriu nuk mund të i shikojë me sy ato që ne shikojmë në televizion, flasim realin, tash sepse po merrem me gjykimin dhe po arrim atë që është më thelpsoja ndeshjet dhe gardhët që kanë patë qenë të shumta. Normalisht, çiko është normale që të ketë polemika sepse thash edhe një herë, diku do mbështetet gjithë ky eveniment e kaq i rëndësishëm to gardhët, të cilat mezi po pritën nga sportdashës, nga specialist, por e përgjithshme është pozitive. Pati gabime dhe unë mendoj që këto janë gabime të cilat dhe ati ti qëllojnë ndeshje e parë, ku gjithë kolegjumi, ne kemi lexuar në përshtypin e shkruar, ku
do të ketë masat rreto, do të ketë kështu, dhe normalisht ati i takoj ndeshja e parë dhe me Brazilin. Dhe në moment që ka parë që është vendosur dora, ka gjykuar që është faul, faul i bënë dhe zonës e rrëdhën penalti, pa mësi se ne të shqipo e gjykojmë me më të këthevët, dhe e shikojmë dy apo tre herë të përsëritur. Edhe një gjë tjetër, desha ndërhyer këtë vit është njërisi, nga ana teknologjisë, pasi mendojmë që para 4 vitesh u përfol shumë goli i Lampard në ndeshjen me Gjermaninë që me Gjermaninë po flasim, është njërisi vendosja e kamerave, golit fantazëm dhe besoj se kjo ndihmon më së tepërmi rastet specifike të cilat një gjyqtar nuk mund t'i shohë në çështje. To janë raste pak më të ralla se sa gabime themi këta gabime njerëzore që përmendin ne, sepse një rastet e golave fantazë më shumë të ralla, por me faulle, me këtu 11 metra apo goditje këndi, goditje dënime me radhë janë shumë shumë të shpeshta, që do thotë edhe pse është gabim njerëzor, deri diku ndikon, edhe ku ndikon në ndeshjen, do thotë askush se pret mirë. Pavarësisht se ne themi, okay, janë njerëz, normal do gabojnë, por që ka vendos mund një epizod mund vendos ndeshën, pra ai mund të jetë ai shkak arbitrit. Nes, mendimet janë të ndryshme për sa i përket kësaj pjese, se dikush kërkon drejtësi absolute që gjë që nuk ndodh në një gjykim dhe më thon pse mos ketë më shumë teknologji dhe në pozicion të ashloje edhe në situatë të tjera. Por dikush tjetër është një oponent, se cila del që i prishet lojë futbollit dhe surprizat e bukura që na kanë dhënë. Janë emocionet. Unë do them që ishte penalti, ku dim kundërshtinë gjithë gjatë, por prapë themi një kompeticion të tillë, ndeshje me rëndësi të tillë, do them duhet pak më ndoshta jo teknologjia, por edhe themi duke qenë se gjithë arbitrat janë lidhur, gjithë arbitrat janë lidhur me një tjetrin, me anë të kufjes dhe teknologjisë, do thotë nëse sensori, nëse sensori nuk e shef një rast, është kryeson apo kundërta. Po që nuk është se paktën në dy, edhe në ndeshjen me Meksikën me Kamerunën, do them që ishte një mos më thon skandalos, po ishte shumë i dobët si asistente. Gjithsesi, ne gjykojmë nga jashtë, por aty drejtuesi apo trajneri apo stafi teknik, dizo që i prishet gjithë ndeshja apo gjithçka, ai e vuan kurriz këtë gjë dhe nuk ka se si ti dha aq i qetë dhe gjykoj për gabime njerëzore sigurisht që janë pjesë e lojës, por që realisht ndikojnë në planet e skuadrës. Dhe po them sepse një trajner përgatit ekipin, përgatit themi qoftë nga ana fizike, ku diun nga për tjetër rezultat, taktike gjitha për rezultat dhe vjen një moment që arbitri jep një faul apo një penalti, të paqen dhe të prish gjithë këtu të rezultatin. Dhe prandaj duhet ta pyesë Gjenaldin që kjo teknologji e cila realisht po vjen duke u shtuar, ja risia është që vetëm në një port janë 7 kamera sigur, ose mini kamera dhe poja që të shikojnë në të gjitha planet raste të tilla, siç folëm pak më parë, siç ishte rasti i topit, kaloi apo nuk kaloi, vjen fatale dhe kjo teknologji, nëse do të shtrihej edhe pak më i gjerë, pasi edhe këtu ka polemika përse të takon portës, nëse duhet ndalet loja, të shikojmë apo duhet vazhdoj dhe t'ja lëmë gjyqtarët janë pajisur me një sistem që momentin që topi kalon vijën bën sinjal në korale. Në këtë botror. Po, në këtë botror flas. Nuk ka problem të ndalim lojën për të parë sekuencën. Pra në momentin që topi kalon tërësisht vijën, pra se dikush nga tifozët ka paqartësira. Jo, momentin që rregullore kanë ndryshuar. Një top del ose është mëna quhet gol, duhet të kalojë 100% vjen fatale. Sikur, edhe sikur pak, shumë pak, 10%. Si për vjet nuk konsiderohet gol. Se dikush thot 75% ka qenë komur para nëse është konsiderohet gol. Sot nëse sfera nuk kalon 100% vjen e portës, nuk mund të quhet një gol. Pa çka se mund të kalojë pjesën më të madhe. Po realisht vetëm me fal teknologjisë ne mund ta cilësojmë një rast të tillë se në shpejtësinë që merr topi askush nuk mund ta gjykoj nëse ishte një rast i diskutueshëm që ka bërë Johan dhe gjithë kemi informacion për këtë problem. Ka qenë në finale botërorit 1966 ku një gol, në një finalen midis Gjermanisë dhe Anglisë, besoj të gjithë mund të kemi mendim të njëjtë për topin që nuk e ka kaluar vijën fatale. Arbitrat e konsiderojnë gol dhe pati, po ajo çështë humbillet. Ka pasur disa episode të tjera, edhe goli i Maradonës me dorë, domethënë, ai pastaj në titullin të tij ke inteligjenca, ke hilën fozën e popullore. Ai vjedhur të gol. Sot është më e vështirë faktikisht, është më e vështirë të shënosh gola të këtij niveli që ka shënuar Maradona dikur, por
Sigurisht është dhe më e vështirë për arbitrimin, sepse vetë evolimi i futbollit ka bërë që shpejtësia e manovrës sulmuese, koha reale është e tillë që edhe sy i lirë nuk mundet dot të kapi shumë gjëra. Por ajo që mua personalisht më pëlqen në këtë botëror, që është një risi për sa i përket asaj që ne flasim për futbollin e luajtur, është që shënon shumë gola. Shënon shumë gola dhe do thotë që kjo është një risi për sa i përket skuadrave të cilat kanë një manovër sulmuese shumë efikase, gjë e cila nuk është e lehtë, sepse në të dyja fazat e lojës, ajo që është më vështirë është faza sulmuese, manovra sulmuese. Shënon shumë gola. Por nga ana tjetër, do të themi që kemi parë ose kam parë me vëmendje sipas logjikës dhe mendimit tim që shumë probleme krijojnë skuadrat në fazën mbrojtëse. Nuk flasim thjesht për repartin e mbrojtjes, por flasim për fazën mbrojtëse, ku faza mbrojtëse do thotë skuadra fillon e mbron që nga sulmuesi që është në majtë të skuadrës dhe deri tek mbrojtësi i fundit apo tek portieri. Pra janë shënuar shumë gola, shumë spektakël, por nga ana tjetër ka një mos koordinim të repartit të mbrojtjes. Pra mos afërsi midis reparteve, në të dyja fazat, pra faza mbrojtëse është disi më në vështirësi në këtë fazë të parë të botërorit, në gjykimin tim. Ilir, ju jeni vetë trajnu si futbolit, do tosha, mund të cilësojmë të botëror edhe si botërori i trajnerve, pasi shumë është folur dhe se të konë kësej çështje? Pa tjetër. Pa tjetër, ki ka për një pikë, cila është pikë kyqe. Në këto ndeshje që ne kemi parë, do të thoja që për mendimin tim, ka patur ndeshje, të cilat unë do t'ju argumentoj, ku dora e trajnerit ka qenë efikase. Flasim për rastin konkret Spanjë Holland. Unë mendoj që në 2 apo 3 gola të shënuar nga ekipi i Holandës, janë aksione të cilat janë rishikuar, është në marë në, si themi, në rishikim komplet skuadra e Spanjës nga stafi i Van Galit, jam i sigurt për këtë, është studiuar mirë dhe disa aksione janë aksione të parashikuara të cilat dolën në konkluzionin që skuadra e Holandës, duke filluar që nga goli i parë, nëse mani mend, një fluturim e lejmë gjesin teknik që përdori Van Persie, por goli vjen me një krosim nga 35 metra nga vija anësore. Sot këto krosime janë më të rrezikshmet sepse e gjen në befasi mbrojtjen kundërshtare, sigurisht e gjen me fytyrë përballë topit dhe sulmuesi i cili shfrytëzon hapësirën mbas shpinës së mbrojtës dhe flas për rastin konkret ku janë të studiuara, janë manovra të studiuara. Plus do të thoja po në një dëngar, në qofë se kemi parasysh golin e dytë apo të tretë Robben, ku aksionin niset me gjusë fushën e ekipit holandes, ku në aksion ishte në manovër sulmuese ishte në zotrim topit ishte ekipi spanjol, e rimarin topin, dhe i mirë pozicionuar në hapsirë, shfrytëzon shpejtësinë e tij, elementet tjerë që sigurisht ne e dim se kush është Robben dhe shënon golin. Pra, këto janë aksionet të parashikuara dhe mendoj që nuk vinë rastësisht, por vinë me një mendim, vinë sepse ka një staf teknik i cili është në perfekcion maksimal, ju e keni shikuar vazhdimisht, ai është ndër trenerat më të mirë, vazhdimisht ai dhe stafi i tij që ndrojnë së bashku me një letër për para, sigurisht që marrin dhëna, kanë informacion, se edhe në futbol duhet informacion për atë që luan dhe për atë që vjen. Dhe me qenë se ndole tek trajneri, pra mendoj që 2 gola edhe më tepër aksione po të nuk përduan dhe do t'ju argumentoj dhe rastin tjetër ku një trajner pa mendimin tim është në dëmët mjërët e këti kampionati, bëtë fjalë për Cezare Prandelin, kam parë me vëmendje ndeshjen Itali-Angli, ndeshje në dëmët mjërët përsa i përket intensitetit dhe ritmit, ndeshje e cila mund të përfundon të barazi, mund të përfundon të edhe në fitoret Anglis, por përfundoj me fitoren Italis, sepse Italia, si shdjet, është prodhon trajnerën dërë më të mirët në bot, qofë se kemi parasysh rastin konkret të golit par, ajo është një skem e mirë manëvruar. Korner, levizje topit,
gjithan Pirlo bëri finte, sigurisht që Pirlo bëri finte, po këto nuk vinë rastësisht, nuk nga rastësia vjen rastësia. Këto vinë sepse janë manovra të mirë menduara. Të mirë menduara dhe goditja shkoi aty ku duhej. Mund kishte dalë jashtë, pra flasim, jemi gjithmonë në optikën asaj që cilët janë trajnerët. Pra këto dy trajnerë pa harruar edhe trajnerin e Kostarikës që më ka bërë përshtypje si skuadër. Mendoj që janë rrisit deri këto momente. Do të shikojmë dhe ndeshjet e ardhshme dhe do flasim për vazhdimsinë e botërorit. Kanë qenë trajnerët edhe në shumë biseda nga specialistë dhe opinionistë të ndryshëm, sepse edhe për një fakt tjetër për zgjedhjet që kanë bërë. Pra, kanë vendosur, le të themi, në thojza veton e tyre për disa zgjedhje të çuditshme, por që do të gjykohen më pas për zgjedhjet e bëra. Siç është rasti i Skolarit ku ka lënë jashtë lojtarë të tipit Kaka apo lojtarë të tjerë që të paktën edhe nga opinioni brazilian mendoheshin se do të ishin të padiskutueshëm në lojtarët e grumbulluar. Por ka mbledhur disa ka grumbulluar disa futbollistë të tjerë që ndoshta edhe nga kjo pikpamje doja thoja pra trajnerët janë në qendër të vëmendjes. Unë pamë për zgjedhjes. Në gjykimin tim sigurisht që trajnerët janë ato që të gjykojnë të parat, trajnerët janë ato që në bazë të rezultatit, sigurisht marrin pak merita dhe marrin më shumë përgjegjësi, janë trajnerët ato që janë vazhdimisht nën optikën e kritikave, por meqense po diskutojmë për thirrjen e futbollistëve, disa kanë vepruar mirë në gjykimin tim, disa kanë vepruar jo mirë. E them këtë për vetë faktin sepse ky është një kompeticion ku në garat ku luhen bëhet fjalë për 25 ditë, skuadra mund të nisi dobët, sepse vinë nga kampionatet të ndryshme, lojtar vinë të lodhur, dhe sidomos ato që kanë shkuar dhe në ndeshjet finale të Champions League-s apo Europa League-s, janë më të lodhur, por për zgjedhja e lojtarve, sigurisht që është në gustën e trajnerit. Unë mendoj që disa, mendoj unë, ka për rastin konkret Uruguajt, është një skuadër eksperte, por në gjykimin tim është skuadër shumë e vjetër. Kemi parasysh skuadër shumë e vjetër sepse në përbërës saj ka lojtar mbi moshën e asaj që sot luhet futboll. Do të thoya kështu sepse luhet në temperatura shumë të larta. Sigurisht rendimenti i një lojtari të ri me rendimentin e një lojtari të vjetër nuk janë një lloj për sa i përket të paktën gjendjes fizike. Dhe janë disa. Janë disa. Ky është një në shikimin tim, në optikën time, ai e mendon kështu. Unë si njeri jashtë më mendoj kështu. Në rastin konkret mirë në ndërthurje ka bërë ekipi italisë. Sigurisht kemi edhe Pirlo 36-37 vjeç Buffoni, por ka një ndërthurje me lojtarë të ri. Nuk mund të ketë një skuadër e cila në përbërë të saj nuk ka entuziazm, nuk ka intensitet, nuk ka ritëm, dhe këtë të japin futbolistët e ri. Sepse, ju thashë të më parë, temperaturat e shumë të larta. Do përballesh me temperaturat, nuk do përballesh vetëm thjesht me taktikizmin që do të bësh, do përballesh me 90 minuta dhe me një garë e cila mund të t'japi 3 pikët, por edhe nuk mund të japi. Uruguaja humbi. Sigurisht që ka një garë tjetër, nëse humbet vetë tjetër, nuk na duhet më skuadra e cila ka lojtarë si Furlan apo të tjerë. Sigurisht pra duhet një ndërthurje e kësaj të skuadre. Pra mora Italia si rasin në kapet, o sigurisht, bravo, edhe Holanda me lojtarë të ri, pra duhet një ndërthurje. Ku baza, sigurisht, do t'jen truri dhe shtylla kurrizore e skuadrës, do t'jen lojtarë me eksperiencë të cilët duhet marrin përsipër të tërheqin skuadrën, por pjesa tjetër duhet t'jetë mekanizëm i cili duhet të vizi para mbrapa dhe duhet kompensoj forcën që i mungon lojtarëve të vjetër dhe këto të kompensojnë sigurisht eksperiencën që i mungon lojtarëve të ri. Pra ky quhet rikompensim. Po të shikosh të Holanda, të themi ka Nifet Van Gaal, okay, ndakor, po të shikojmë ka 4 senatorë se 5. Themi me Van Persien, Schneider, Ben dhe që janë themi më të vjetër ekipit apo De Jong. Pastaj pjesa tjetër është lojtar 3. Dhe kur trajneri i mori, gjithë se kontestuan sepse po merrte një ekip themi jo me yjet që ishin që lunën në Europë, por themi lojtarë të shkollës Ajaxit, apo së Eindhoven apo Feyenoordit, apo të tjerë që lunën në Europë. Ama nuk mori themi me yjet që ishin në të botërore të shkuar.
por ishin pikërisht ta lëtare me shpecin dhe themi zemën që lanë fushë e rrindën të në postë në Spanjën. Kemi rasin konkret, se unë jo pa dyshim dojla të kjo pjesë, sepse ne profesioni ima është futbolin dhe mundohem që t'i shikoj me realitet gjërat, kemi rasin konkret, skuadrë e Greqisë, një skuadrë të jetë e lodhur. Pra nuk mundesh dot t'i përbalosh si Klimës, po edhe intensitetit e një skuadrë të re, si që është Bregoj Fildisht, po si që është Costa Rica, që më ka bërë përshtypje. Pra skuadrët e vjetra ngelen në atë aspekt ku nëse arrin të kalojnë turin e parë, që bëhet fjalë për tre gara, sigurisht që këto mund të rriten sepse rigjejnë vetbesimin, kanë eksperiencën, mund të thynë edhe një ndeshje, se bëhet fjalë për një ndeshje direkte, por nuk kaluan sigurisht që gjenden në vështirësi totale. Shumica dhe të duhet e desha të vazhdoj aty ku ishte profesori Liri, një nga ankesat, po themi, të trajnerve dhe të lojtarve të këtij botërori, ka qenë klima, larkësit, disë nivellet larkësie me disë një qyteti dhe një tjetër, lakështia me disë një qyteti dhe tjetëri. Pra në qofë se në një stadium luajmë 30 gradë, ke një stadium tjetër mund të luajmë mbi 50% lakështisë. Pra problemi, ashtu si thaj profesori Liri, te këto këta ka qenë vjetërsia e tyre, nuk mund t'i japi, po t'a shumë kujdes, në basë minutës 70 të çdo takimi, rendimenti i lojtarëve mbi mosh të lartë. Ka rënje. Bjen në rënje. Por kjo ka qenë e ditur që më parë. E ditur, po, ekipe po të kapim, si ekipe si Kolumbia, ekipe si Kili, ekipe si Brazili, që janë paka shumë të përshtatur me klimën Amerikanë Latine, po temi, shikojnë me kujdes se çfarë rendimenti kanë deri në fund e lojës. Ato vrapojnë dhe vrapojnë. Ekipet e tjera, profesorin mori rastin e Greqisë, kemi rastin e Australisë, kemi rastin shumë raste që Kamerunit. Vazhdon akoma të luajë për shembull me lojtarë. Atë mosti ishte asistenti, ndeshja do ishte edhe më e thellë. Pra, që ose asistenti nuk do anullohet ato dy rastet që ishin i pamë gjithë botërisht që shkonte rezultati tenistik. Pra, një tjetër faktor është kjo. Por le të themi që do ketë surpriza. Është vetëm janë vetëm hapat e para ku ekipet që po fitojnë profesor kanë mendimin që kanë humbur një hap sigurt. Sepse ato në turën e dytë janë me lapsa dhe me letër si stoi. Kemi, është vërtet ajo. Ndeshjet e para janë dominuese. Janë dominuese sepse janë 3 pikë të futura në xhep. Dhe kur kemi parasysh ndeshjet e dyta të grupit, kanë parasysh këtu që mund të luajë Brazil, Meksik. Të dyja kanë nga 3 pikë. Dhe të dyja në atë normalitetin e tyre nuk duan ta ngacmojnë njëra tjetrën sepse një humbje mund t'i shkaktojë largimin. Mundet që të kemi një ndeshje kompromis të heshtur. Nuk them kompromis të heshtur, po në fund të garës mas minutës 70, 75, 80 mund ta pranojmë edhe pikën sepse kanë rënë një ndeshje tjetër ku edhe një barazim mund t'i kalojë të dyja. Pra tre pikët e para janë njerësi. Kështu mund të themi edhe për ndeshjen edhe për Hollandën. Kështu mund të themi edhe për gjitha skuadrat që kanë fituar tre pikët e para janë më komode, por nga ana tjetër psikologjikisht edhe pse unë mendoj që skuadra si Italia nuk kanë nevojë, domethënë sepse janë pjesëmarrëse të këtyre kompeticioneve vazhdimisht, janë fituese, Italia është katër herë fituese. Ka një rënje të gjendjes psikologjike sepse fitoria gjithmonë të jep atë moralin e duhur, por duhet të kemi kujdes sepse edhe mund të humbim garë. Unë jam shumë kurioz që të shikojë reagimin e Spanjës, edhe pse gjithë thonë që Spanja sigurisht ka mbaruar ciklin, në ndeshjen e parë ajo ka gabuar. Por reagimi i saj do të jetë shumë i fortë. Nuk mendoj që është Spanja ajo që mundet kaq lehtë, mund të ketë qenë një rasi, mund të ketë qenë thjesht mund të themi edhe klima, mund të themi edhe lodhja, mund të themi edhe lojtarët e saj vinin nga Champions League, pjesa më e madhe, mund të themi që edhe lojtarët e saj janë të tetë ngopur me kupa se vinë nga Barcelona apo vinë nga Real Madrid. Pra, në tërësi këto lojtarë sigurisht nuk e kanë aturi që mund ta ketë një skuadër siç e ka Holanda. Por do të shikojmë reagimin, qoftë se kjo skuadër do reagojë, do të rimarrë veten, me siguri matematike do të vazhdojë shumë lart sepse cilësitetet janë brenda dhe kemi lojtarë që kanë fituar Champions League, kemi lojtarë që kanë fituar UEFA Liga, kështu që nuk mund të humbin. Mund të qellojnë në një garë, ku mund të humbasësh, fillin, e quajmë një ditë jo dhe ta panojmë kështu siç është. Dhe nisem me bazim edhe me Zvicrën në votronë. Jo pikërisht humbje me Kili. Edhe mund të jetë po pikërisht edhe këtë do të flisë, është edhe Kili, ka një ekip themi të mirë organizuar dhe me individ shumë të mirë. Patjetër. Që thotë
Ndoshta edhe bazë tek këto llogaritë që mund bëjmë dhe bazimi me Kilin mund të komplikojë gjërat edhe për Kilin dhe për Spanin, sepse nuk e di si shkon ndeshja, sepse edhe Kili ka marrë 3 pikë. Unë thash në fillim që janë nisur mirë. Skuadrat që kanë marrë 3 pikët janë më të avantazhuara. Plus Kili ka një avantazh tjetër, është pjesë e asaj toke aty, është pjesë e njëf, domethënë është e ambientuar më mirë se sa Spanja me klimën. Kështu që gjitha këto futen në ato që një skuadër kur i bën llogaritë finale në fund fare del që luan më mirë, ka më rendiment, ka më intensitet, ka më ritëm. Po shikoj disa statistika të ndeshjes së Hollandës me Spanjën dhe po shikosh Hollanda është themi e mori shumë në zotrimin e topit, dihet që Spanja me lojtarët e Barcelonës dhe Realit kanë atë lojën e pasave të shkurtra dhe mbajtjen e topit. Dhe ishte shumë pak, diku te 7% difference. Por ai që vinte më shumë sy ishte goditja në port. Kishte 8 goditje më shumë Holanda se sa, edhe pse rezultati ishte 1-5, 8 goditje më shumë se sa Spanja, që thotë në Spanja ka lojën e vet dhe ata shkojnë drejt afër zonës dhe nuk gjuajnë, por me lojtarë të tipit Sanchez, të Kilit që godasin nga jashtë apo dhe të Mojzet Kraut do ketë vështirë. Kemi kapur një aspekt shumë të rëndësishëm për sa i përket nivelit taktik. Unë mendoj që zotrimi i topit sot është kthyer në një risi për gjithë skuadrën, por nuk është ai që vendos rezultatin, sepse kemi parë edhe Barcelonën e famshme ku prodhimi kësaj Spanje është Barcelona për Real, që në të tilla raste nuk ka fituar gardh, ka qenë 70% zotrimi i topit dhe nuk ka. Pra, futbolli konkret i sotëm është që të shkosh sa më shpejt tek porta e kundërshtarit, sigurisht me aksione me vertikalizime, me diagonale, me goditjen port, ti je sa më agresiv ku e humbet topin dhe sa më efikas dhe sa më pragmatist për para portës kundërshtarit. Pra jo gjithmonë zotrimi topit, unë jam pjesë asaj që mendoj që zotrimi topit, por sigurisht rezultat. Në momentet e saktuara, kur ke garën në fitore, sigurisht që zotrimi topit e jep qetësinë, por kur nuk ke garën në fitore, sigurisht duhet të jesh më pragmatist, duhet të jesh më i shpejt, duhet të arrish sa më shpejt të shfrytëzosh hapësirat dhe të sulmosh thellësinë e skuadrës kundërshtare për të shënuar gol. Qëllimi dhe objektivi është shënimi i golit, se si shënon me zotrim apo pa zotrim, e rësishme është finalja si përfundon garë. Në më padash të bëhe ekspert në themi të kësaj fushë, po them të shikosh ndeshën e Hollandës me Spanjën, ajo që është fizu më shumë ishte shpecia. Dy qendrëmbrojtësit e Spanjës, si Pique dhe Sergio Ramos, nuk kanë shpecin. Janë shumë të fort fizikisht në luftën arë, por ajo që ranë syrishte shpecia dhe bëhen sërë që merë të topin, kishte për të ty dilte tek për tek më përtejnë apo tjetë të topin nga tjetër. Unë e thashtë dhe më parë, sigurisht që ne i dim cilësit e një lojtari, si që është Robben apo si që është Van Persie. Mendoj që në këtë rast influencën më të madhe ka Van Gali. Sepse ai ka ditur të ndërtoj strategjinë dhe taktikën. Ai di se çfarë futbolistësh ka në skuadrën e tij, di cilësitë e tyre. Pra di dhe shpejtësinë e Robenit, por edhe shpejtësinë e lojtarit kundërshtar. Pse i thashë, këto janë aksione të parashikuara. Pra në moment që një skuadër siç është Spanja, që dihet që ka një zotrim topi, nga ana tjetër, dhe pse ekipi i Hollandës nuk ishte në zotrim, po ishte në fazën mbrojtëse, po përgatitej për të parashikuar një sulm, dhe disa sulme të tilla janë parashikuar dhe përfundimi ishte që kanë mbritur më shpejt se sa, pa rihet dalim tek ajo që jo gjithçka vjen nga zotrimi. Gjithçka vjen nga mënyra se si ti je efikas për të shkuar deri në port. Për të vazhduar, nëse më lejoni, sinqerisht po shikoj ndeshjen, po shikoj me vëmendje sepse dy finale para 4 viteve më kryoj një interes mi fjell se si do të shkonte, sepse si pas medjeve kemi lexuar që do kishte një akmarë dhe vërteta shumë ndodhi. Gjithë trupa e tulipanëve kishte deklaruar që do kemi një akmarje. Sinqerisht në minutën e parë, rreth 20 deri në 30 minutë para, pash një dominim mbytës të Spanjës, po ta shihni me kujdes lojën, Spanja dominoi ndeshjen derisa zuri të golit. Nuk diskutohet, po e dominoi. Konkretizoi do të thotë. Dhe unë mendoj që për te që folën, do të thonë para forcit që jam shumë dakord me to, goli që barazoi një gest akrobatik i Van Persit, një gest, një ndër golet deri tani më të bukur që kemi parë, ai besoi që një kthes morali e djemëve të ri të Van Galit. Pra, po tash nuk e di mbrojtën, unë isha çik skeptik kur pash formacionet e Hollandës dhe profesor Gjeta po? Drejt që Van Gali i ka besuar tre djemëve të ri mbrojtje. Me tre mbrojtje kisha kopa pa një ndeshje me tre mbrojtje mbrapa dhe fitoi eksperjenca, fitoi kompaktësia, fitun dhe gjestet individuale të tre lojtarëve të Van Persit,
Robenit dhe edhe pjesës tjetër që ai mori ishte pakalueshme, sepse edhe penaltia, po shikosh golin e parë të Spanjës, nuk e di ndoshta ka bërë, por e mbrojtën kurse e preku Sulmosin. Ndoshta përfitoi pak dhe Sulmosi nga ndërhyja në sprakate e mbrojtës, ama në sulme dhe në aksione temi që vinin nga krahët apo nga qendra, mbrojtësit ishin perfekt të Hollandës. Duke mbështetur këtë organizim i tyre. Duke mbështetur këtë, domethënë e kanë parë dhe momentin atë penaltin dhe unë si qendër mbrojtës, domethënë mbrojtësit zakonisht në zonat e rrepsisë nuk duhet të hyjnë në të tilla ndërhyrje në gjuhën që i themi ne sprakat. Pavarësisht gjykimit ton, që unë bashkohem, domethënë me që nuk ishte, kishin bashkë 11 metrash, më shumë ishte një 11 metrash i fituar nga zofia i Diego Costas, se sa i ndërhyrje, por ajo duhet ndërhyrje sparkate në zonë një mbrojtës që është po them eksperiencë, pra dolëm lart që mbrojtësit janë ja lejon vetë. Nuk e mund të lejoj vetë se në atë moment Sulmosi në një kontakt sa do të lehtë, ai do të fillojë taktrimin. Është edhe i avantazhuar besoj në këtë rast, domethënë nëse kemi kontakt këtu shikoj se puna e trajnerit ai që dëshkohet është mbrojtësi, sepse mendohet që ajo është kanë pinguar aksionin. Ajo është individuale, pastaj ajo që thotë Gjenaldi është drejt. Domethënë gesti i ndërhyrjes në sprakat është i fundit për sa i përket një tendencë nga Sulmosit dhe ndërhyrja në sprakat duhet të ketë efikasitet 100% dhe sidomos kur ndërhyn në zonë, domethënë duhet të kesh siguri matematike dhe Sulmosët sigurisht janë më të shpejtë në mendim, vendosin këmbën, marrin penaltin, është faul bën në zonë, është penalti. Kështu që në këtë kontekst mendoj që duhet të jenë kujdesshëm në ndërhyrje. Kjo është individuale më shumë se sa këtu nuk ka lidhje trajneri. Jo, kjo është trajneri që të thotë që kujdes ndërhyrje zonë. Këto janë eksperienca të cilët i krijojnë gjatë të kalojnë një aspekt tjetër në fakt. Themi pas kalimit në avantazh të Spanjës dhe barazimit, përgatitja ndoshta apo dhe pushimi i 15 minutave që e kishte ndikoi shumë, ndoshta kanë ndikuar shumë fjalët e trajnerit në përgatitjen e ekipit. Shikoj, sepse e kthyen rezultatin dhe e thelluan. Mund bëhet çevi që sigurisht trajnerët si Van Gaal apo Prandelli apo trajneri i Bregut Fildisht apo trajneri i Kostarikës në këto momente sigurisht janë protagonistët të pozitiv të kësaj, por ato që ndryshojnë garën, ato që janë protagonistët janë futbollistët. Pikërisht. Liderët e kësaj skuadre janë ato. Ato komunikojnë me njëri tjetrin. Ato shikojnë kundërshtarin, është apo s'është në vështirësi. Dhe unë mendoj që kur fola më parë për lojtarë të cilët kanë eksperiencë, janë ato që kanë shisa, janë ato që perceptojnë dhe që japin sinjale skuadrës që ne në këtë ditë, unë kam lexuar shumë dhe intervistat e Robben apo të lojtarëve të tjerë, kanë parë në vështirësi skuadrën e Spanjës. Pra kanë parë një Spanjë cilë nuk kisha motivacion dhe dëshirë për ta fituar garën. Ju do të thoni si e kanë parë. Sigurisht tu është pjesë e eksperiencës. Lojtarët shikojnë dhe detaj se si ti vrapon, se si ti e ke frymarrjen. Pra janë shumë gjëra cilët shikojnë me sy dhe aty jepen sinjalet, pastaj domet fat në ato momente. Unë mendoj që ka qenë dhe me fat skuadra e Hollandës, sepse i shfrytëzojnë maksimum edhe gabimet që bëri skuadra e Spanjës, gabime amatoreske, dhe fitoi garën, po do ishe qik skeptik në qofse do të shikoshin përsëri një ndeshje të tillë midis Spanjës dhe Hollandës, në qofse do vilte 5-1 herë do them që ka përfunduar cikli i Spanjës. Po jam disi, domethënë, pres reagimin e Spanjës si kampion e botës. Është vërtet një ndeshje që pritet me interes nga të gjithë, pasi Spanja duhet të reagojë dhe pritet reagimi i Spanjës. Holanda ka triumfuar totalisht ndaj Spanjës sepse të bilancosh, sidomos në pjesën e dytë, të zhbilancosh një skuadër si Spanja, kampion, e cila legjia e saj ka lojtar vërtet ekspert, pa llogaritur që është skuadra më e mirë, kampionë në fuqi e botës e Evropës, është vërtet një merit, qoftë stafi teknik, por qoftë atyre lojtarëve të cilët ditën ta interpretonin mirë, siç tha profesori Liri, që arritën të perceptonin se kjo skuadër është pafuqishme. Paktën në atë ndeshje. U duk që në fillim, ndoshta nisi mirë, por prapë ata arritën ta kuptonin që duhet sulmuar dhe ndoshta edhe pak inatin, thonjza, për atë që kishte ndodhur para 4 vjetësh. Sigurisht, kur të motivon më shumë. Unë mendoj kështu, nga eksperienca ime si ish futbollist, nga eksperienca ime për sa unë e kuptoj futbollin, unë mendoj kështu që skuadra si Spanja, skuadra si Brazili, skuadra të cilat kanë petkun si Gjermania, si Italia, të cilat kanë
lëkurën, kanë fanelën e rënd, ku ndeshën me cilën do lloj skuadre. Skuadra tjetër jo që do t'japi maksimumin 100%, po sigurisht do t'japi më shumë. Pra, është çështje vlerësimi, është çështje përqendrimi, çështje koncentrimi të një gare. Pastaj janë elemente të tjerë të cilët të gjithë bashku bën atë përqindje të fatit, atë përqindje të dëshirës për të fituar, në fund fare njëra do fitojë. Fitoi Holanda me merit, absolutisht nuk i heqim asnjë presje, por ju thash edhe një tjetër, mendimin tim, nëse do ndeshim përsëri, sigurisht që nuk do të shikojmë një 5-1, do të shikojmë diçka tjetër sepse kanë ndryshuar edhe motivacionet nga ana tjetër. Kështu që edhe Spanjën presim të reagojë sepse është mirë edhe për kompeticionin që të shikojmë gara të bukura, të shikojmë ndeshje me nivele, kemi një skuadër e cila kushton më shumë se sa të gjitha skuadrat tjera për sa i përket kartonit të lojtarë, skuadra më e paguar në botë. Jeton se takon rezultateve, kemi dhe i surpriz në ndeshjet e para që në... Surpriz, temi është fitore e Kostarikës me Uruguayn. Po unë prapë jam i këtë menimit që temi lojtarët ishin dhe shfizuan shumë mirë lojtarët e Kostarikës, lodhin e lojtarëve të Uruguayn. Por të shikosh Forlan, Garganën, apo të kalësh modi me Godin dhe Luganën që temi kanë një farmoshe, besoj që kjo pjesë u shfizuar shumë mirë, sepse të kesh dy qendërmorësi që vinë nga kampionatë shumë plotshme dhe Godin ka qenë deri në finalet të Champions League-s, plus temi edhe mosha e bën vetën dhe lojtarët e Kostarikës e shfizuan shumë mirë këtë gjë, duke marrë rezultatin. Edhe pse ishin në dezavantazh në pjesën e parë, e kthyen dhe e çuan në 1-3 rezultatin. Në letër unë mendoj që fillimisht para gares mendova që Uruguay me atë skuadër që ka do ta mposhte Kostarikën. Sigurisht që sot kam ndryshuar mendim për Kostarikën, por vazhdoj të jem i këtij mendimi që skuadra e Kostarikës është një skuadër e cila kanë përbërë saj futbollist shumë të mirë, por ajo që më bëri përshtypje dhe që unë them, vazhdoj, domethënë të ngul kënd tek pjesa e trajnerit është që trajneri i kësaj skuadre, duke ditur se kundërshtar ka përballë, në atë ndeshje shfrytëzoi në maksimum freskinë e skuadrës së tij. Ishte shumë agresive tek lojtarit që kishte topin, por dhe ajo që ra në sy ishin goditë standarde. Duke patur parasysh që skuadra e Kostarikës ishte në centimetra, në strukturë më e rritur, më e gjatë se sa skuadra e Uruguayt, po të keni parasysh të gjitha goditë standarde, korner dhe faulli ka fituar dhe golin e shënoi golin. E shfrytëzoi në maksimum atë cilësi dhe atë aftësi që kishte skuadra e tij, plus anës tekniko-taktike. Po edhe kjo futet tek anët taktike sepse ishte një pazhon. Nuk futëm më thejë, po duhet them që brejke topin me bërë. Kjo është një surprizë, skuadra e Kostarikës, dhe mendoj që nuk do të ketë të letë as Anglia dhe as Italia të përballet me një skuadrë të tillë. Gjatë gares së parë, Uruguay e Kostarika ka qenë ndeshje e barabartë, sigurisht që ishte ndeshje e parë, skuadrë studion, skuadrë të shikohen, çfarë kanë përballë, dhe në pjesën e dytë ka pas një dominim total të Kostarikës në gjitha drejtimet, që aspektet. Si do të shikoni situatën në grupin A, kur do të luhen dhe ndeshjet e dyta, Brazil, Meksik dhe Kroaci, Kamerun. Brazili dhe Meksika, si që ta dhe ju, kanë 3 pikë të para në xhep. A mendoni se Meksika dhe Kroacia do të luftojnë fort për një vend dhe janë... Sigurisht, unë... ...pretendent pas Brazilit? Jo, flasim gjithmonë me ato që kemi parë në ndeshjet e parë. Sigurisht. Mendimin personal është që, përsa i përket nivelit, përsa i përket nivelit të këtij grupi, duhet të kaloj Brazili dhe Kroacia. Por, duhet kemi parasysh që janë 3 pikë të Meksikës, të cilët vështirësojnë situatën e Kroacisë, pa dashur të nënvlerësoj Kamerunin, por mendoj që Kameruni është një ndër skuadrat më dobta së bashku me Greqinë, deri në këto momente, përsa i përket nivelit, tekniko-taktik, por edhe asaj çfarë ne kemi parë, domethënë. Në gjykimin tim, dhe shpresoj, sepse do të ishte mirë edhe për Kroacinë, skuadrë balkanese, skuadrë e traditës, skuadrë që vjen nga një traditë e shkollës së Jugosllavisë, që të kalonte Brazili dhe Kroacia. Megjithatë nuk është e lehtë, duhet kaloj patjetër ndeshjen e parë me Kamerunin, bën një fitore Kroacia, dhe më pas të ndeshë direkt me Meksikën, ku përsëri duhet ta fitojë. Por duhet koncentroj të gjithë forcat, përqendrohet fitoj garën e parë. Pastaj më pas Kamerunin. Patjetër. Në letër duket e lehtë, por çdo ndeshje, çdo garë është një histori vetë dhe
mund kemi surprize, nuk mendojmë që Kamerunin do të rrimë duar kryqit të presi Kroacin. Sigurisht nuk ka çfarë humbet, sepse ka ndeshjen e fundit, nëse humbet shkon në shtëpi, do t'i përdorë vera kartat e veta, kështu që do të shikojmë një gardë të rëndësishme të hapur midis Kamerunit dhe Kroacisë. Shpresoj unë që të fitojë Kroacia, siç e thash më sipër, dhe të shikojmë një ndeshje të bukur midis Kroacisë dhe Meksikës, ku do të jetë dhe cilat do të kalojë turin. Jeton në cilin grup e shikoni situatën më të vështirë, do të thosha, pra skuadrat që janë pretendente për të kaluar grupin. Besoj te grupi i Spanjës, Hollanda dhe Kili. Themisht janë pra futni dhe Kili me fitoren që arritin ndaj. Janë 3 pikë dhe një bazim me njërin nga themi nga kundërshtat direkt që janë 4 pikë dhe pastaj ndalikojnë gjatë. Por dhe grupi themi Italia, Anglia që Uruguay, Costa Rica. Uruguay pavarësisht humbjes që bëri do luftoj dhe do themi do nuk dorëzohet ka shkollaj. Qof me Italinë apo me Anglinë do pretendohet marr pikë. Edhe nëse njëra si merr vetëm një bazim atë ndalikon punët për edhe për Anglinë dhe për tjetrën, sepse Costa Rica ka 4 pikë, do 4 pikë në xhepçën në ndeshjen e parë. Edhe besoj se kjo është shumë e vështirë si grup. Ju general këndërsoni si grupin më të vështirë. Mendoj se grupi, duke qenë grupi D, mendoj, grupi më intriguos, mund të them, duke qenë se ka tre emra të mëdhej, përballë vihen se Italia eksperte këtyre kompeticione specifike me lojtarë të një, nuk po të themi të niveli të lartë, por të rënd. Pra të godasin, në çdo moment kemi një Itali, në një Angli me një fytyrë të re, me një moshë tepër të re dhe një Uruguay që na të gjithë na befasoi. Dhe një Kostarikë, si sa profesori Liri, që mendoj se nuk do ta kenë kollaj ekipet kundër Kostarikës, por mendoj se një ndeshje decisive për t'i dhënë më shumë kësaj grupi do jetë ndeshja Uruguay-Angli, që do zgjidhë shumë gjëra, duke qenë se të dy ekipet kanë mësuar disfat, dhe mendoj që është e gjitha për të parë. Janë 7 kupa bote në këtë grup. Duke menduar se Italia është favorite. Uruguay dhe një nga Anglia. Duke menduar që Italia është favorite për të kaluar grupin, kjo ndeshje më e rëndësishme do jetë Uruguay-Angli. Për sa i përket grupit B, edhe këtu kemi një grup tepër intrigues, për sa i përket këtë bëj të bukur më shumë Holanda me shkatrimin total të kësaj me Spanjë, por Kili me një ekip simpatik dhe po ta shihni me kujdes ekipe si Kili dhe Kolumbia, shikoni stadiumet që lëm këto dy ekipe, vishin me ngjyrat e klubit, pra Kili me ngjyrat e kuqe, pra i tër stadiumi ato të zerë se lushin në fushën e tij dhe Kolumbia e tërë ngjyrë verdh. Pra ato janë favoritë sepse ato zerë se lushin nuk njohin fushë. Ato janë afër dhe janë venda e fshinje dhe mendoj se Kili do jetë një kocke fort. Besoj, por Spanja them që nuk e ka thonë akoma fjalën e saj, nuk mendoj se do dali e turpëruar nga kompeticion. Nuk mendoj edhe mendoj që është ndjetur për të parë dhe besoj se këto lloj rezultatesh në thonjza të paparashikueshme e bëjnë më të bukur kampionatin për teleshikuesit dhe mendoj se edhe përse përket po prekim dhe punën e gjykimit dhe mendoj se s'duhet të përmendur se gjykimi po vjen në rritje derisa ta theksoja fort te pjesë sepse shohim me kujdes gjyqtarët nga Europa që shohim kujdes që majnë peshën më të madhe të kompeticionit siç është UEFA Champions League, Europa League dhe shikoni me kujdes menaxhimin që bëjnë ndeshjet e tyre, shikoni me kujdes arbitrat amerikanë latin të fortë, të mirë menaxhues dhe pashkas pa dash të ulë nivelin e gjykimeve të Afrikës, Azis dhe më gjerë, mendoj se arbitrat europian dhe amerikanë latin janë mirë sepse ato përballen me ndeshje me sfide tepër të vështira, kampionate ku gjykojnë aziatikët apo afrikanët nuk janë nivelit tani europian. Absolutisht, ndikon edhe kjo, ndikon shumë edhe futbolli europian është më lart se sa futbolli. Ai mund të jetë ndër tani më të mirë të Azis apo Afrikës, por nivelin personal sigurisht të tjera që edhe gjykimet janë pjesë e lojës futbollit. Ku ka gjykime të dobta, sigurisht që ka nivele të dobta futbolli. Nëse futbolli europian është futboll modern, futbolli i cili është shumë i shpejtë, është maja e sigurisht që bazë aftësive që ka një nivel futbolli vjen dhe niveli i arbitrimit. Jeton unë do të theksoj diçka te kisha themi
kishin disa statistika dhe... Po, jo, do të thënë një diçka tjetër, një pikpyetje tek Spanja. Po të shikosh, Holanda ka marrë 3 pikë, dhe ndeshën rrallë se ka me Australinë. Dhe ndeshën që pashtë Kilit është pothuajse një taloj me Spanjën. Po me një ndryshim vetëm, që sërmon shumë nga kratë. E ma shumë topin, sërmon nga kratë, që dhe thot, për muhe Spanja ka shumë për shumë të vështirë. Dhe një bazim me Kilin, besoj që edhe Kil do lëftoj për bazim, do i prish shumë punë dhe ndoshta dhe të nëzirë nga kompeticione. Se që ndeshja fundit me Hollandën, edhe qoftë Hollanda me 3 pikë Masolinë, dhe shkon 6 pikë edhe me një bazim me Kilin, apo edhe në qoftë se më betë ndeshja nuk është një prish punë. Do të thoja që ndeshjet më decisive janë pikërisht ndeshjet e dyta, pasi për disa skuadra, siç është rasti i Spanjës, rasti i Kroacisë, rasti i Anglisë, Uruguajt, nëse do të hedhin një hap tjetër të gabuar, ndeshja e tretë nuk besoj se do të marrë vlerë, apo jo, profesor Liri? Absolutisht, unë thash në fillim që për skuadrat që kanë marrë 3 pikët e para, është një risi e madhe, është një përqendrim ku nëse do kemi përballje të dy skuadrave të cilët kanë marrë të 3 pikët, sigurisht në minutat e fundit do të shikoni që do ta pranojnë edhe barazimin me njëra tjetrën sepse pretendojnë që kanë një ndeshje tjetër e cila mund përfundojë poshtë një barazim, pra luajnë me dy rezultate. Qofse këto të dy skuadra dalin barazim dhe kanë nga 4 pikë, dhe skuadra tjetër e cila ndeshet me këto, ndodhet 4 kundrejt 3, kjo skuadër ka dy rezultate në favor, ka një barazim të e cila dy të rënë skuadrën kundërshtare të sulmojë dhe të le hapësira për atë që ka, dhe kështu që kjo bën pjesë tek strategjia dhe tek taktika që ndërtojnë skuadrën. Kështu që mendoj që skuadrat që janë pa pikë duhet t'japin maksimumin e tyre sepse është shansi i fundit. Jeton kanë filluar ndeshjet e para, janë disa ndeshje të grupeve G dhe H, të cilat do të përfundojnë. Nuk i di mende rezultatet e tyre, gjithsesi nga ajo çfarë kemi parë dhe nga ajo çfarë kemi lexuar dhe nga shtypi i vendas apo i huaj lidhur me performancën e gjithë skuadrave të këtij botërori. Cilat skuadra mendoni ju se do të jenë në finalen e këtij botërori? Unë jam tifoz i Hollandës, që kemi Timi të qartë, dhe besoj që Holanda ndoshta jo deri në finale, por është pretendente, nuk do të harrojmë edhe Argentinën, ka ekipin me edhe lojtarët themi që bëjnë diferencën, por themi ndoshta deri diku edhe Gjermania është një ekip, ka ekip simpatik. Besoj që do shkoj deri në gjysmëfinale, ndoshta edhe finale. Gjithmonë botëror apo europian ka qenë një skuadër surprizë në gjysmë finale. Mendoni se do të përsëritet kjo gjë do të? Unë them që ndoshta mund të jetë Kolumbia. Ndoshta edhe emrat nuk janë as të vegjël sa të themi sepse ka lojtarë si Barbo, Yepes apo edhe një mbrojtës i Milanit. Ka është ndoshta në letër, nuk është pretendente, por ka një ekip simpatik dhe besoj që mund të arrijë. General, do të kemi një surprizë në nivelet e larta pastaj. Unë jam një kundërshtar në thonjza me jetone, sepse unë jam tifoz i Gjermanisë dhe Gjermania dhe Holanda dihet kanë pas shumë përplasje dhe mendoj se surpriz mund ketë, si çdo botëror nuk mund t'i dalim edhe ne jashtë kësaj kontekstit, por desha të thoja se artilerit e rënda, fanilat e rënda, ekipet që kanë sëmbjësupe, kanë histori nga mbrapa, besoj se nuk i kemi parë të gjithë skuadrat, thënë vërtetën, presim të shohim Argentinën. Unë desha të prekja një aspekt që në mënyrë të rëthorë, se nga bën krenar një pjesë tonën si shqiptarë, lojtarët me origjinë shqiptare, cilët marrin pjesë këtë botërore është njërësi, apo e profesor Liri, dhe si që në rastin e disë lojtarëve të Zvicrës, lojtari Konej i Greqisë, një Mustafi në Gjermanisë, një sukses, këtë të ngrumullohë është kënari për ne, pa tjetër është një kënari për ne, pa çka se dikush që unë tradhtar, unë do të mendoja kështu. Është absurde, dhe ndjehem krenar për këtë fakt, dhe presim të shohim të mos Zvicra, që është një ekip që besoj se dominohet nga shqiptarët. Djali tjetër me origjinë shqiptare, Januza i Belgjikës, presim disa lojtarë që do të shpërthejnë këtë vit. Mezi pres të ndjekë ndeshjen e Zvicrës. Shikoni Gjermaninë tuaj në finale? Sigurisht, pa modestinë, Gjermania o finale, në gjysmëfinale, një nga këto dy situata, unë flasë me tifoz lig, por që këtë vit është fanelë rënd. Këtë vit mendoj se pa dashur të ta bëj domethënë më këtë vit ka dhe elementin e ri,
edhe elementin me eksperiencë ka të ndërthurur, pas shkat se në sulm kam pa disa analizë që jam pjesërisht dakord që nuk ka një sulmues mirëfillt, kemi një klasë që pret të thyjë një rekord, domethënë them që duan ta shtyjnë drejt rekordit, por një numër 9 të mirëfillt, domethënë Gjermania nuk e ka. Mendoj se ato pretendojnë që të bëjnë një lojë si të ngjashëm me të Spanjës, me së shonë nga krahët, dhe i diku, por gjitha për të parë, unë jam një tifoz dhe pres me pavdërim të shofë se si do përbalët me Portugalin dhe një rivali dhe ajo që nuk është për tuan ashtë. Pritët shumë edhe nga trajneri i tyre Lëv, pasi në rast se Lëv do të dështoj në këtë kampionat botëror, të paktën besoj se nuk do të jetë më trajneri i Gjermanisë. Pasi i është lënë dhe koha e mjaftueshme në dispozicion, por të bërë atë që ai mund të bëjë. Absolutisht profesori Liri mund ta prekë më mirë këtë temë sepse është pjesë e trajnimit, por desha të thoja edhe si një tifoz, si një lojtar, ish lojtar që kanë pas të bëjë me trajner, i është dhënë koha e duhur, mendoj. Ka disa vite dhe është brezi i lartë. Po të themi Borussia Dortmundit dhe Bayern kanë rivalizuar fort dhe në arenë ndërkombëtare. Pra, domethënë Gjermania ka hedhë një hap cilësor edhe në nivelin e investimeve, edhe në nivel klubesh dhe mendoj se është mundësia e fundit. Profesor Liri, mendimi im është ky. Unë para gjithash nuk bëj tifo për asnjë sepse ka koqe. Natyrshëm ka dalë nga ajo. Kam qenë dikur tifoz i Italisë, por sot e shikoj në një tjetër optik sepse më pëlqen futbolli i bukur, ndjek vazhdimisht futbollin e bukur, meqense folet për Gjermaninë. Unë kam një mendim të tillë, një Gjermani e dobët të shkon finale, kurse një Gjermani e këtij niveli sigurisht që e fiton finalen. Ja them këtë me bindje të plotë sepse është skuadra e cila ka të gjithë kontingentin e duhur për të fituar një trofe. Është skuadra e cila në këto momente ka një përvojë të jashtëzakonshme. Është skuadra e cila që nga sektorat e skuadrave të reja, pra të akademive, po investohet në futbolin gjerman, ka gati 10-15 vite, dhe mendoj, edhe pse parashikimet e mia në herë nuk dalin, mendoj që Gjermania është pretendenti kryesor për sa i përket fitimit të titullit, sepse ka të gjithë ingredientët kryesor për ta fituar këtë. Ka një skuadër kompakte në të gjitha repartet, ka një skuadër që në përbërët saj ka lojtar, trashinator, pra tërheqës, të cilët bëjnë diferencën, ka një trajner i cili, si shta Gjenaldi, ka patur kohën e duhur, ka patur lojtarët e duhur, dhe tani është momenti që Gjermania me pa dyshim nuk duhet diskutoj asë një skuadër. Me pa dyshim presim të shikojmë Gjermanin, por jam i bindur që ka një klasë të jashtë zakonshme, ka një forcë të jashtë zakonshme, dhe kjo vjen e gjitha si një logik e një kultivimi që vjen nga baza, nga akademit, që kanë vite, e këte e them me bindet plot, sepse kam patur rasin për balën, ku isha ndihmës të rene ekipit kombëtar U17 me ekipet gjermane, dhe sigurisht që investohet shumë futbollin gjerman, sigurisht që investohet shumë dhe këto investime vjen një ditë që frutet e punës do t'i marrë një kusht. Do t'i kishin marrë më para, por mendoj që Gjermania është pretendente kryesore dhe nëse Gjermania fiton këtë kompeticion, mendoj që Gjermania do një kohë të gjatë për të shkëputur nga maja, sepse ato kanë mendim, ato kanë nivel, ato kanë të gjithë ato që thash më parë për të shkuar shumë lartë dhe askush mos i arrijë. Mendoni se ka ardhur koha që një skuadër europiane të triumfojë në tokën e Amerikës së Jugut, pasi deri tani asnjëherë nuk ka ndodhur kjo. Brazili ka triumfuar në 58-ën në Suedi, pra në Europë, ndërsa asnjë skuadër europiane nuk ka arritur të triumfojë në tokën e tyre. Mendoni se ka ardhur momenti? Unë jam i bindur që parazgjithash skuadrat europiane do shkojnë deri në finale dhe do të jenë ato protagoniste. Për vetë faktin që futbolli europian është në nivele më të larta sa futbolli amerikano-latin, sigurisht që ato kanë individ më të mirë se sa Evropa, por përsa i përket niveleve dhe kolektiveve dhe mënyrës se si punohet në Europë, shikojmë që pjesa më madhe e futbollistëve brazilian apo amerikano-latin zbresin në Europë për të përfituar si ekonomikisht, por edhe nga ana e asaj që ne quajmë tekniko-taktike, pra edhe ato janë rritur me një të njëjtën frymë, por mendoj që Europa ka një hap më të lartë për sa i përket futbollit në këto momente. Mendoj që edhe pse Brazilia është luan shpinë e vet,
ndoshta jam i gabuar, por është ndër ekipet më dobta që ka pasur të paktën në, të themi, nuk është se një Neymar që marr më të mirë, luan është zëvendësues tek Barcelona. Dhe të shikosh emrat për mua në Amerikanë Latinët, ekipi më i mirë është i Argentinës, duke lëvit me Messi, Di Maria, Palacio, Aguero me të tjerë. Themi është ekipi Amerikanë Latinë i cili mund shkojnë finale. Nësa Brazilin nuk e shoh, paktën me këtë ekip që ka dhe me ndeshjen që zhvilloi, themi me Kroacinë, sepse e vuri shumë vështirësi Kroacia, nuk besoj që të arrijë në finale. Jo, mendoj se jam dakord me fjalët, por mendoj se Brazili vetëm për te kësaj që lojtarët specifik armiku kryesor ose po themi ajo që Brazilin nuk mund ta çojë përpara është trysnia e madhe që kanë nga tifozët ose nga mediat. Tifozët brazilianë, po lexosh një artikull që ato jetojnë për futbollin. Ato jetojnë për futbollin, e kanë sy të gjithë ke Brazili, pra domethënë edhe pse luajnë në shpinën e tyre, duan të përfaqësojnë ndjenjësisht, besoj se elementi negativ, në thonjza, po ta marrim, do jetë trysnia e madhe që kanë lojtarët mbi supe, sepse janë të dënuar për të fituar. Dhe kjo gjë shpeshherë organizatorët shpeshherë nga kjo pikpamje janë rrëzuar. Mos harrojmë edhe atë fjalë që tha profesori, dy krahas si Marcelo dhe Dani Alves i kemë shumë në sulm se në mbrojtje dhe me ekipet të mëdha, nuk ata lënë shumë hapësirë dhe donën ekipin. Do pësojnë gol. Kemi mbyllur këtu bisedën sa i takon botërorit Brazil 2014, por do të vazhdoj disi bisedën me profesor Ilir Biturkun sa i takon pozicionit të tij, pasi për interes dhe të teleshikuesve që na ndjekin, Ilir Biturku ka mbyllur sezonin me skuadrën e Teutës, një sezon që duhet ta themi pavarësisht se nuk arriti objektivat, ka qenë paktën në kohën që ka drejtuar Ilir Biturku u arritën disa rezultate të mira, por fatkeqësisht Teuta për arsye të ndryshme nuk arriti dot të përfaqësohet në Kupat e Evropës. Profesor Iliri nuk do të jeni më trajneri i Teutës, është një fakt i njohur tashmë edhe nga sportdarësi Dursak. Tashmë është zyrtarizuar Hasan Lika në krye të stolit të Teutës. Cila ka qenë arsyeja mos arritja objektivit që ju nuk arritët të gjeni një marrëveshje të re me presidentin Hasan Belliu? Para gjithash, unë e prega dhe më parë, thash që puna e trajnerit është e atill që në momentet saktuara është gati me çantë ose me valigje në dorë dhe mund të lëvizi. Unë mendoj që Teuta këtë sezon sigurisht që nuk arriti objektivat, por jo për punë të dobët të Ilir Biturkut apo të skuadrës, por për një mori motivesh të cilët tashmë sportdashë si Dursak dhe ne si staf e dimë. Por unë mendoj kështu që para së gjithash ajo është një kapitull i mbyllur, kur unë jam shprehur edhe në media të tjera dhe në ato të shkruara në ato vizive, ku para së gjithash kam falendëruar presidentin e Teutës, stafin, drejtorin sportiv Salularin për bashkëpunimin që patëm ato. Ka qenë një kënaqësi e veçantë, ka qenë një bashkëpunim i frytshëm. Ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme dhe vazhdoj sot e kësaj dite, sepse unë, siç dihet, jam banues qytetar i qytetit të Durrësit, t'i uroj suksese ekipit të Teutës, sepse i ka të gjitha mundësitë për të qenë skuadër në elitën e futbollit shqiptar, siç ka qenë dhe të vazhdoj të jetë. T'i uroj suksese kolegu tim Hasan Lika, t'i uroj suksese atyre djemve të cilët bashkëpunuan bashkë për një periudhë 2-3 mujore si trajneri kësaj skuadre. Dhe mbi gjitha ta shikojmë Teutën aty ku ajo e meriton. Ndërsa për pjesën tjetër sigurisht që Ilir Biturku do vazhdoj të trajnoj në fusha të ndryshme, përderisa pasioni të jetë brenda në tekun, do vazhdoj të trajnoj. Në moment që nuk kam më pasion sigurisht që do t'i them lëm të mirë edhe unë futbolli dhe do aneksohem në një diçka tjetër. Po mendoj që vazhdoj të kem akoma dëshirë dhe pasion të trajnoj, të shpreh vlerat më të mira dhe diku tjetër sigurisht që mund të jem. Gjithsesi, eksaktësisht nuk e mora përgjigjen e saktë, mos ka qenë arritja mos arritja e objektivave shkaku kryesor i ndërprerjes së bashkëpunimit me Teutën? Po sigurisht, edhe objektivat janë pjesë e një strategjie, një klubi, ju thash edhe një herë tjetër, unë kuptoj, jo për fat. Po sigurisht, edhe unë jam pjesë e përgjegjësisë, unë nuk nëse një trajner heq nga përgjegjësia e tij gjithë atë punë që ka bërë, sigurisht që ai nuk mund të quhet më trajner. Unë vazhdimisht kam marrë përgjegjësinë aty ku është për të marrë përgjegjësinë, por sigurisht që
Siç tham edhe më parë, folëm për kampionatin botëror, mendoj që duhet kohë, duhet durim, duhen lojtarë, duhet shumë. Do shumë gjëra për të arritur objektive. Sigurisht koha ime është e shkurtër. Janë tre thanjet në rrugë. Dhe unë mendoj që dhash më të mirën dhe uroj me gjithë shpirt që të uta të jetë ajo që të kryesoj të jetë në desha në skuadrat më të mira të Shqipërisë. Desha thoja, desha vlerësoja punën e profesorit Lirit, e njoh nga afër, sepse jemi edhe kolegë të dukin fizik. Desha vlerësoj punën e madhe, por një aspekt negativ mendoj aktualisht në situatën e futbollit të sotëm është ndryrimi i shpeshit trajnerëve. Në qoftë se një trajner nuk e lën të punojë me idetë e veta, me ato objektivat dhe për një kohë gjatësi, domethënë të madhe, bota vepron me plan e katër veçare. Është vërtetë, është vërtetë. Po që mund një trajner si profesor Ilie që ka shumë respekt për 3 muaj të bëj punën e edhe për më tepër që nuk e ka ndërtuar ai ekipin. Po. Pra, e ka gjetur ashtu. Judesh me Valentin, Judesh dhan kohë akoma te profesori Lirit, me ide që ka dhe besoj se do ta çonte të utën. Patjetër, kjo është një smundje e vjetër që sidomos këtu te ne fatkeqësisht është ulur këmkryq në skuadrat tona, ndryrimi i trajnerëve me shkak pa shkak, sipas rrethanave të ndryshme, vërtet është ajo Xhenal. Ilir, pyetja e fundit, gjatë sa kohe a keni pasur një ofertë konkrete nga një klub shqiptar, apo që te odhihuaj? Që them të drejtën, deri në këtë moment, absolutisht jemi bisedime, këshu, po gjëra konkrete nuk kemi, sigurisht që unë jam pres, dhe në rast të kundër, do vazhdoj të jem pjesë e trajningut në mënyrën dhe format të cilët dijen tashmë. Unë ju uroj suksese dhe le të shohim pse jo në skuadra të mëdha të elitës futbollit shqiptar. Atëherë, kemi arritur në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj sinqerisht për bisedën e zhvilluar në studio. Falenderoj profesor Ilir Biturkun, faleminderit. Falenderoj Xhenal Dratën, faleminderit Xhenal. Falenderoj dhe Jeton Rexhmatin, faleminderit Jeton. Të nderuar miq, kaq ishte edhe për këtë emision. Bashkë do takohemi në javën e ardhshme përsëri për të diskutuar për kampionatin botëror të Brazil 2014, me gjithçka që do të ndodhi gjatë kësaj jave, ne do të diskutojmë në emisionin e radhës. Bashkë, miru pafshim.